Shkojmë pak e funksioni y baraz me kosinus x. Y baraz me kosinus x është funksioni kosinusit, është funksion që pasqyron përsëri rënë në segmentin -1,1. Pra sinusi dhe kosinusi janë funksione që bërësinë e përcaktimit dhe bërësinë e vlerave kanë identike, por ku ndryshojnë nga njëri tjetri, ndryshojnë normal nga ligji i lidhjes, pra si lidh x-et njëri, si lidh tjetri. X-et sinusi i çon ke vlera e sinus x-it, kurse ky x-et i çon te vlera e kosinus x-it, që po të kthehemi holl, ky i çon te ordinata në rrethin trigonometrik, kurse ky i çon te hapësisa e pikës së rrethit trigonometrik që i përket atij këndi. Edhe kosinus x është funksion i kufizuar nga lart dhe poshtë, nga -1 nga poshtë dhe 1 nga lart. Pra, kjo është shëndim që do duhet për në ushtrim të veçantë, s'duhet harroni. Vim te grafiku. Grafiku i kosinus x-it është kosinusoid, si emërtim, dhe ai ndërtohet sipas këtij parimi. Merret segmenti 0,2pi, do thotë në njëri, po pse duhet marrë 0,2pi, se unë e di, tashmë dhe ju e dini që kjo është periodik. Pra, fakti që është periodik dhe ka periodën 2pi, na detyron që ne ta shohim gjithë grafikun në brenda kësaj. Se grafikun do tërë nuk e shohim dot asnjëherë, nëse ajo është pafund. Po cilësitë e tij ai shpalos në segmentin 0,2pi. Si duhet të vazhdojmë pastaj ndërtimin e grafikut? Kuptohet që segmentin 0,2pi përfaqëson rrethin trigonometrik, në një që s'po e kupton ja shkurtimisht, ky është rrethi trigonometrik nga 0 o 2pi. Atëherë, kuadrati i parë, i dytë, i tretë, i katërt. Tani, nga 0 në pi të dytat e përfaqëson kjo pjesë tu. Nga pi dytat në pi këtu, nga pi dytat në pi në 3 pi dytat tu, pra këtë hark e kemi këtu, këtë hark të këndet të kësaj zone i kemi në këtë, këndet e kuadratit 3 i kemi këtu dhe këndet e kuadratit 4 i kemi këtu. Pastaj vim për herë të dytë, pastaj pra do vazhdonim mas më tutje. Atëherë, pas janë gjetë vlerat e kosinus x-it, pra, ka dalë që kosinus x-i, kur x është 0, kosinus x është 1, dhe me rritjen e këndeve, kosinuset vinë duke u zvogëluar, dhe kur këndi shkon ke 90 gradë, pi dyta, kosinus x-i bëhet 0. Pra, kur ne jemi këtu, hapësisa është 0. Këtë e tregon grafiku. Kur ne kalojmë në kuadratin e dytë, pra me kënde më të mëdha se pi dytat, pra, kur jemi në këtë segmentin tu, këtu janë këndet më të mëdha se pi të dytat, kosinus x-et marrin vlera negative. Por, pas britur poshtë -1-shit, -1 arrin kur ne jemi fiks të këndi pi, pra, kush jemi këtu. Pastaj, jemi në kuadratin e tretë, këndet e kuadratit tretë janë nga pi të dytat, kosinusin kuadratin e tretë fillon e bëhet më pak negativ. Gjersa shkon në 0, këtë pjesë e tregon ky grafik. Dhe kur erdhëm ne këtu, pra te këndi 3 pi të dytat, kosinusi u bë 0. Dhe si finish, kur këndi shkon e bëhet 2pi, pra kuadrati i 4, kosinusi fillon përsëri rritet derisa shkon tu në 1. Pra ky është cikli i parë. Tani çka për të bërë, nëse ti do vazhdosh ciklin e dytë, do përsërisësh të njëjtat fjalë, pra do përsërisësh të njëjtin grafik, pra do vazhdoj prap kuadrati parë për herë dytë, kuadrati 2, kuadrati 3, kuadrati 4. Kjo gjë na dit pafundësisht. Atëherë ne themi që ja panorama e plot e kosinus x-it është treguar në rrotullimin e parë. Atëherë kosinus x-it nga x-it 0 deri te pi-ja që ka funksion monoton zbritës, për x nga pi në 2pi funksion monoton rritës. Periodën e ka 2pi, folëm ke sinusi që është perioda, është i njëjti koncept, pra pas çdo 2pi radian, kosinusi merr njëjtat vlera. Pra, po ta shënojmë këtu, kosinusi hapklap i x plus 2pi, do thoni u baraz me kosinus x. Këtë shpreh fakti që është me periodë 2pi. Vim ke grafiku i tretë, i funksionit y baraz me tangent x. Funksioni y baraz me tangent x, siç e dini, ndryshe është sinus x për mbi kosinus x. Atëherë, ky funksion
ka parësi përcaktime të gjitha ato kënde që kosinus x-i ndryshëm nga 0. Kosinus x-i ndryshëm nga 0 e kanë këndet e tipit këpi plus pi të dytat. Pra këpi plus pi të dytat ne na çon ose këtu ose këtu. Atëherë në këto pika, këndet që marrin në këto pika s'kan tangent, sepse se ekziston kosinusi, dhe këndet që mbarojnë këtu. Këtë paraqit formula këpi plus pi të dytat, ku për në njërin që ka nevojë, k-ja është numër i plot, jo numër fyesor. Atëherë, tangenti i grafikut funksionit, ky grafiku i funksionit tangent është paraqitur këtu, si ndërtohet ky dhe çfarë cilësish ka. Së pari, në qoftë se ne marrim nga 0 në 2pi, përsëri rrotullimin e plot, duhet ta ndajmë në 4 pjesë barabarta, pra 4 pjesë të rrethit trigonometrik. Dhe këtu tani në x baraz me pi të dytat, që i keni me këtë ngjyrë të në veçantë, dhe x baraz me 3pi të dytat, ne ndërtojmë së pari dy drejza pingule, pra drejza me ekuacion x pi të dytat dhe x 3 pi të dytat, me boshtin o x, dihet që janë pingule, dhe këto janë asimptota për grafikun e funksionit tangent x, sepse e ka bërësie për caktimit, pra shikoni, për x e të ndryshëm nga këpi plus pi të dytat ka tangent, që do thotë, për këtë moment, këto dyja janë kufit ku grafiku i funksionit nuk do t'i takojë, sepse tangenti pi të dytave nuk ekziston, pra kjo vija që do jetë grafik nuk mund të jetë për x-in baraz me pi të dytat pjesë e funksionit. Po kështu këtu, kuptohet që të tilla ka dhe andej pafund. Tani, kur x është në kuadratin e parë, nga 0 në pi të dytat, tangenti ka vetin që është funksion rritës dhe shkon plus infinit. Pra tangenti nuk është i kufizuar, por është i pa kufizuar nga lart dhe grafiku është kjo vija këtu. Këtu ka një pikë putje, pra pi të dytat nuk ekziston, ama kur kalojmë në kuadratin e dytë, tangenti merr direkt vlera negative shumë të vogla. Dhe për këndet që rriten, pra nga pi të dytat deri në pi, tangenti është negativ, po vjen duke rritur drejt pis. Këtu tani tangenti e mbaron ciklin e tij. Kur ne kalojmë në kuadratin e tretë, tangenti rimerr vlerat siç i patë në kuadratin e parë. Pra këtu është kuadrati i dytë, këtu i treti, shikoni, është i njëjti grafik. Pra funksioni tangent ka periudhë pi-n, jo 2pi-n, dhe këtë grafiku e tregon nëpërmjet kësaj vijës këtu. Kjo vijë është përsëri po këtu identike, po e spostuar aq sa që është perioda pi radian ose 180 gradë. Pra, këte unë e kam pasqyruar për t'ju bindë që është tangenti e mbaron këtu dhe këtu ciklin e këtij, këtu ka ripërsëritje dhe këte ka vazhdimisht këtë vijë pafundësisht. X baraz me pi dytat e x baraz me 3 pi dytat, tangenti ka asimptotë vertikale dhe të tjera pafund, pra të tipit x pi të dytat që këpi, pra asimptotat vertikale janë tu këpi plus pi dytat, gjithë të drejtza që janë pafund janë asimptotat vertikale. T-ja baraz me pi është perioda. Kaq mund të mbani mend ju shkurtimisht për funksionin y baraz me tangent x. Atëherë, po t'i përmbledhim gjitha lineari, funksioni y baraz me x plus b, funksioni y baraz me a për mbi x, funksioni ax katror, funksioni logaritmik, eksponencial dhe funksioni trigonometrik, do jenë një bazë funksionesh që ju duhet i dini grafikët e tyre, sepse do ju jepen ushtrime për të bërë modifikime me anë transformimeve që do i sqarojnë, po bazën do ta kemi mbi këto. Prandaj ktheuni edhe disa herë dhe fiksojeni më mirë këto koncepte. Faleminderit.